Punë e mirë është me puth babën në ballë, me qafë, me gush, me gëzu atë. Ajo që s'ka pare, po, me ia dhon një dhuratë. Besoni që te na është një, një, një gabim shumë i madh kombëtar, e kam, e kam vërejt dhe kam bisedu me, me shumë baballarë tonë, unë në xhami ku shërbej, dhe i pys, a be djemtë a vë japin dhuratë, o, që tanë atë mira t'i kena, po po ma, a i shkon në menja, valla, o, jo be, që, as unë s'e kam trajtu këtë kurrë si tematikë, mi thonë, a be ti jep dhuratë shokëve, jep dhuratë hoxhës, jep dhuratë atij këtij, babës a i ki dhonë, o vlla, jep dhurata thmive tu, babës a i ki dhonë dhuratë. Besoni që edhe ata gëzohen. A mi dhonë babës dhuratë, valla, është shumë ma sevap sa mi dhonë dhuratë një shokit, një dostit, e zakonisht të tritë shok dost, di kafe i pinë, çka i ki dost? Di, me di kafe, dost nuk bohet njeri. Babës a i dostit i ka dhonë, ati di kafe i ka pi veç në jetën e vet, babës s'i shkon mendja mi dhonë dhuratë. Për gjitha këto kemi shpërblime te Zoti.